Jemi rikthyer, për të parë një tjetër hetim i cili thuhet që po zhvillohet në mënyrë intensive, por ende nuk ka asnjë dritë për të kuptuar a do të zbardhet misteri i zhdukjes në datën 6 prill në Saran të Fatmir Sulovarit ose Fatmir Krasniqit dhe Leonard Theodorit, të njohur ndryshe me pseudonimin Koçole, ndërkohë familjarët dhe të afërmit e të dy personave të zhdukur kanë zhvilluar këtë javë për herë të dytë një takim. Saktësisht ditën e premte me kreun e policisë së shtetit Muhamet Rumbullaku. Çfarë është diskutuar në këtë takim mbetet ende mister për mediat, ndërkohë që dihet që kanë biseduar dikur 30 minuta afër me drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit rreth hetimeve dhe kërkimeve që po zhvillohen për gjetjen e trupave të familjarëve të tyre. Ata vazhdojnë ende të jenë, le të themi, të pasqaruar, të pakënaqur me mënyrën se si po ecin këto hetime, por gjithsesi, nga çfarë kemi mësuar nga ta afërmit, edhe në takimin e dytë që është zhvilluar të premten, drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit, zoti Rumbullaku, ju ka garantuar familjarëve që ngjarja do të zbardhet. Ndërkohë, për momentin për të ngjarje, për ta plotësuar kontekstin e të dhënave që kemi deri në këtë moment, është arrestuar vetëm një person 28 vjeç, i identifikuar si Sofokli Baxheri, me dyshimet se ai mund të ketë dieni për personat që mund të fshihen pas zhdukjes së dy personave për cilët po flasim. Të dy këta të fundit janë emra të njohur për policinë, pasi në të shkuarën kanë pasur edhe precedent penal në fushën e narkotikëve kryesisht, por un ashtu si edhe herën e parë kur u bë takimi me drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit i familjarëve, dhe që ne kemi diskutuar në këtë studio, le të themi, dinamikën edhe misterin e kësaj ngjarje, edhe sot do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë nga qyteti i Fierit me Altin Gjinin, i cili besoj është duke më ndjekur. Ka shumë, besoj ka mjaftueshëm dieni për mënyrën se si po zhvillohen hetime, dhe le të themi bashkë të mundohemi të shpjegojmë edhe disa materiale filmike të cilat tregojnë në një lloj forme, le të themi janë provat e vetme që mund të analizojmë për çfarë ka ndodhur me dy personat e zhdukur. Altin, përshëndetje, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Faleminderit që je përsëri me ne. Përshëndetje, mirëmbrëma. Nga hera e fundit që kemi folur bashkë, nga kjo studio në Euronews, ka diçka të re, të paktën edhe nga takimi që familjarët kanë bërë, takimi i dytë që kanë bërë me zotin Rumbullaku? Takimi i dytë me zotin Rumbullaku më dha shpresë, me të drejtën. Zotin Rumbullaku premtoi tek vllai i madh, tek Zimi, nuk ka zë, që kërkimet janë rrugë të mbarë. Kjo është pozitive. E kundërta ndodh me policinë e Saranës. E zoja e Jurida le kemi kryur të një qëtësi që dhe nga dalë po këthe lojë me ndimin tonë. Më për ka për shumë shtypje sa e mpretë policia e shtetit. Në ditën e protestës parë, në një oftim tha që në sistemin TIMS janë vërtetuar, është vërtetuar ardhja e shumë kontingentëve nga Europa, miq të Krasniqit. Kur? Kontingent kriminal, u shpreh më qartë. Kur? Janë miq të Krasniqit, jo kontingent kriminal. Edhe ky kontingent i tillë, mase në respekt të vllaut ton, ka bërë një punë më të madhe se policia e Tiranës. Një punë tepër të madhe. Djemët, një numër i madh, prej 37 persona, 40 persona, kanë hapur gjithë kamerat në mënyrë private, të gjithë zonës ku dyshohet sipas dëshmitarëve ka ndodhur ngjarje. Dhe shumitërisht kanë gjetur në qafë 6 një video që unë e kam deklaruar të gazetarët tuaj. Do ta shohim tani dhe të lutem të kesh mundësi të na e shpjegosh dinamikën. Çfarë shihet në këtë video që ju e keni gjetur në mënyrë private në qafë 6 që tregon, le të themi, lëvizjen e disa makinave? E shohim pak regjia dhe ndërkohë zoti Gjinit na e shpjegoj. Tani unë nuk ju nuk keni mundësi të na shihni. Unë ndjek sallën tuaj. Po do t'ju orientoj unë, pa problem. Po. Do t'ju orientoj unë. Ne kemi mundësi ta shohim. Po. Është një video e cila tregon një pik karburanti dhe kalimin e disa makinave. Disa makinave? Po. Po në moment, një moment. Njëri është një Benz dhe më pas një furgon. Në orën në kratë djathtë keni një Benz të zi. Një Benz të zi
Në iki është me targat AA-17-5LV. Pa. Dhe në front, në minutën e 14:47 minuta 47 sekonda, keni një fugon të bardh frigorifik dhe nga pas një Range Rover të zi. Qartë. Duke par pas një ore, të njëti karburant, afërsisht ora eksakte është në kthim, ora në ikje është 15:47, 40 minuta, 40 sekonda, dhe ora në kthim është ora 15:58, 46 minuta. Në distancë, sa është koha? Këtë Benz, një orë. Kësh furgoni. Në orën 15:58, një orë dhe minuta. Për një orë 10 minuta, shohim përsëri furgonin e bardhë edhe Benzin. Depoj karburant, dhe pas ti vjen një Benz i zi. Po. Në këtë rast, Benz i zi nuk ka targat AA shqiptare, ka targat YTO 114, targa greke. Ka ndruar targat. Ka ndruar targat si pas jush? Në një dëshmi të komisariat, ja ndruar targat nga shqiptare, ka ikur me shqiptare, është kyrë me targa greke. Ky është furgoni. Ky është Mercedes. Edhe ky është Benci i... që e pamë në videon e parë. LV. E ndruar targat në greke, thotë. Po. Më falë, dua të të bëj një pyetje këtu, Zoti Gjini. Ky automjet ti Benz, që ju e keni identifikuar në këto kamera që i keni administruar në qafë 6, dhe që bën këtë itinerar, në fillim niset bën rethrotullimin në këtë zonë të qafë 6-ës, dhe më pas ndiqet edhe nga një furgon, dhe mbas një ore e 10 minuta kemi këtë këthim, furgoni para dhe Benzin brapa, pse lidhni me zhdukjen e familjarve tuaj? A është ky Benz i identifikuar në video të tjera? A është ky Benz i ku ka hipur Fatmir Krasniqi? Ky është Benz i ku ka hipur Fatmir Krasniqi, i ndodhë në sedilin e parë, i qetë, me dorë më kështetur të mbajtësja e tavanit. Kjo është e provuar nga kamerat e tjera? Kjo është e provuar nga policia. Kjo është e provuar nga policia. Dhe ky Benz, kjo lëvizje që shohim ne... Kjo video është treguar familjes... Është treguar policis, fotoa e Fatmirit, dhe një nga vëllezërit tanë ka vërtetuar që ishte Fatmir Krasniqi i ulur në sedilin e parë të makinës. E qartë. Kjo është e vërtetuar. E qartë, tani më shpjego diçka, sa i përket orës kur është marrë kjo video që ne po shohim tani, në qafë 6, edhe momentit që ju keni identifikuar Fatmir Krasniqin që hipën në Benzin që shohim edhe në qafë 6, sa kohë ka kaluar? Në me thënë, është kjo lëvizje me njerë, sa po, ose në një kohë të shkurtër, sa po Fatmir Krasniqi ka hipur në këtë Benz, në më pas ne i shohim në këto kamera në qafë 6, si lëvizje? Zëjënërita, unë nuk i njo, kush është paneli juaj? Nuk i njo, po kërkojnë më dimën... Paneli po të gjonë me vëmëndje. Personizve, gazetar, jurist, prokuror... Fred Dervishi, gazetar i vjetër, kemi jurist, prokuror nuk kemi, po kemi Zotin Breçani, që ka një eksperiencë të gjatë, le themi, në polici, dhe besoj duhet jetë familjar me taktikat e të kuptuarit të këtyre dinamikave që mund të konsiderohen prova për të zbuluar një ngjarje. Këto janë materialet që ju keni. Ja keni vërë në dispozicion këto policis? Prokuroris? Jo, për të parë, kjo po publikojte ju. Pse nuk ja keni vërë në dispozicion policis? Nuk keni besim, Zoti Gjini? Po, duke parë të video, tani njeri unë halë mundohet tani të kthjellohet. Sa më tepër. Duke parë të video, këtë një orë e 10 minuta, unë përmendoja, kjo makinë, kjo Benz i zi, në një orë e 10 minuta, qëfar autonomie mund të ketë si lëvizje? Deri ku mund të ketë arritur tua? Edhe ka matur në Google Map, ka matur po, autonomie sa mund të lëvizje për një orë e 10 minuta? Deri ku mund të shkoj, në këtë zonë? Kam për një, po.
Duke dhe që nuk mund të referohesh, nuk mund të referohesh kur Google Maps para syve se matja e kohës matet në bazë tabelave të kilometrazhit rrugës. Pa. Në njëjtë të lirë shoferi nxiton gjithmonë. Është më shpejt koha. Dhe po mendoja që nga qafë 6-ta deri në pikun ku këta janë takuar me Krasniqin, ka qenë një kohë, domosht qafë 6, çuk është një distancë prej 9 minutash. Është 6.9 kilometra, 5.9 kilometra janë 9 minuta. Dhe autonomia kësaj makine po të jeste për 1 orë 10 minuta, duke marrë Krasniqin në 9 minutën e parë, makina duhet të ketë shkuar sipas, kjo nuk duket rasti, deri në fshatin Zar, Zar, dhe të kthehet prapë në bazë në orën 15:58:46 minuta. Okej, okay, domethënë shkoa e bollshme. Aha. Lidhur edhe me këto video ju thoni që kjo makinë është parë në qafë 6, ka bërë këtë itinerar dhe maksimumi mund të ketë shkuar deri në fshatin parë në qafë 6, është parë ka marrë rrugën për qafë bot. Po, ja do më dimë pak edhe Fredi. Ka hyrë në fshatin Plak dhe ka marrë drejtimin, ka marrë drejtimin drejt Xarës. Qartë. Jo, Çuka është në është tjetër gjë, shumë afër Sarandë. Çuka është shumë afër Sarandë. Zara është shumë largur, por është në Gram Kufi. Do me thënë, ju thoni që për... Ja ku jemi. Në regull. Ky është një tjetër logaritë. Për 30 minuta del kjo logaritur nga Google. Edhe këthimi 30. Edhe këthimi 30 fix është një orë. Një orë. Po, kjo, do me thënë, ajo ora, një orë 10 minuta, që ju rezulton ju në kamera, i bie, është nisur nga këtu, ka shkuar deri në Zarë dhe është këtyr për sëri. Maksimumi që mund të kenë bërë si itinerar këto dy makina, edhe benzi, edhe furgoni. Është kalon edhe kësaj mili. 23 kilometra. Po. Qaf 6 dhe Xar. 28 kilometra. Është 23 kilometra. Po, dhe ju dyshoni që 23 kilometra. Ktu ka ndodhur, do të thënë diçka ka ndodhur në Xar, thoni ju. Po. Aty mund të jetë. Pra, janë çuar në Xar është ideja. Fundi miq të Koçoles. Dyshojnë që baza qendrore ku mundohet ky ekzekutim i dy djemve është Xara. E keni parë Xarën, e keni le të themi analizuar të gjithë perimetrin ose të gjithë zonën. E kam bërë atë rrugë, katër herë vet, duke e matur kilometrazhin në jetën normale të një shoferi. Dhe distanca nuk është më 1 orë 10 minuta. Po koha e bollshme një makine është 1 orë e gjysë. 1 orë e gjysë. Jo me tabelat. Aha. Jo me Google Map. Kuptoj. Atëra pyetë shtrohet që pse mund të dashur ky furgon i bardh? Pse është dashur ky furgon i bardh që ka shoqëruar Bencin, qartazi në videon që ju na keni vënë në dispozicion, e kanë ndjekur në qafë 6 dhe janë kthyer përsëri bashkë me targa të ndruara. Është më e madhe se bëhet realisht, se thot me tabela e themi llogaritë tjetra. Ky është kjo është pyetja që ju shtroni sot. Zar një ekzekutim plus më 2-3 minuta. Në qofë se në Zar ka ndodhur një ekzekutim, i vetmi mjet që mund të transportoj dy trupa. Dhe mund të pastrohet kollaj, se është vetëm llamarin, është vetëm një fugon i hapur. Askush tjetër. Çdo mjet i tjetër me sendilje është shumë e vështirë për lënie kollash ADN. Kuptoj. Ja të na ndihmoj pak zoti Breçani. Çfarë kupton nga dinamika? Më ndiq zoti Gjini. Kuptoj që çdo pamje filmike, çdo përgjim, çdo gjë që përfitohet shërben për dokumentimin e ngjarjes dhe unë besoj që këto tashmë duhet të ketë administruar policia shtetit. Megjithatë, këtu kemi një fenomen tjetër, që familjarët dhe të afërmit po bëjnë hetime paralele. Heti është normalisht. E mira të mirave është që të bashkëpunojnë çdo gjë me policinë, të krijojnë besim tek policia. Po si ta krijojnë besimin tek policia? Kjo është një çështje tjetër kur 8 ditë rresht. Nga ona policia, këtyre njerëzve, edhe me sa na kanë treguar ditën e parë, ju ka thënë nuk punojnë kamerat. Janë detyruar të vinë vetë, ti marrin në mënyrë private dhe ti administrojnë, të kuptojnë që këto kamera punojnë, që kanë materiale dhe të fillojnë të analizojnë vetë këto materiale. Kjo është situata sot. Më shumë, se ndihmon policin, familjari, shoqëria, askush nuk e. Po nëse policia mund të jetë implikuar, dhe le të themi kjo është një hipotezë që çdo kush familjar në këtë situatë, nëse policia ka të drejtë të dyshojë. Nëse policia është implikuar në këtë ngjarje, nëse
Atër, këtë që jetuim këtë dhe? Shiko, nuk mund të ndrejtojmë kështu. Policia nuk implikohet asnjëherë. Policia pengohet për të hetuar. Policia pengohet për të hetuar. Gati, gati, binjake janë. Disa familjar që kanë policuar, Romano, këta njerës kanë bërë kërkimin dhe kanë shkuar në institucione që ditën e parë. E kom djekë si dinamik dhe monë si lajës. 8 ditë, policia nuk është vërë në lëvizja. Veprimet e para për dokumentimin se njërët e policis kanë qenë shumë të shpeta, shumë të jabosha. Dhe këto e materialet të siguruar në këtu vjen dyshimi që thot policia 8 ditë, ku ishte policia lokale 8 ditë. Këtu është problemi. Ku është problemi që del? Në ku është në alarmi nga këtë pamje, qëfar date? Këtë janë pamje dhe private të siguruarën nga familjarë. Letimi për një të siguruarën nga familjarë. Në një alarmi. Alarmi nga familjarë ka figuar që natë ditë. Alarmi ka figuar në dinin timi nga familjarë të ati tjetërës. Êshtë kjo datë që kemi këtu? Ja, është ma... Ja, po të nga konfirmoj zotë i gjini. Njoftimi për dëshdukur. Me këtë datën që kemi këtu. Familia e ka dhën alarmin që në ditën që ata janë zhdukur, apo jo zotë i gjini? Ja, dy ditë me vënes. Po, ka pritur pak. Zotë i gjini, më dëgjon? Ideja ime që të krasohet. Që ta konfirmojmë dhe njerë. Êshtë dhën tre ditë me vënes. Nga data 6, familia e ka dhën alarmin dhe ka shkuar në polici në datën 8. Në datën 8. Kjo filmimi, kuj datë është? Ky filmimi, kuj datë është? Datës është duke. Datës 6. Jashtës. Kur janë është duke? Regurin është duke. Kjo është një provë. Kjo është një provë që duhet të vlerësuar nga policia për të mundin e gjarës. Dhe kjo është një merit e familjarëve dhe jo policisë. Nëse policia ka thonë, është, nëse policia thotë që nuk kemë gjithë kamra të dyshuresh, ose një shka tjetës, përse aqë fuqi ka policia që të kontrollojnë gjdo kamra në një zonë, se nuk shkon një person me kontrollojnë kamrat e sidomos të sarandës. Në falë minutë. Kamrat që janë të dukshme. Gjdo i sektorianit i ebet një detyre, thotë, shko hapi, kontrolloj, ose meri me një plesh që të shumë me kodhe nëse shep makina të dyshinte, makina që ka ndruar targën, aty duhet fokusohet pse kjo, kush e përdori, farë dhe si. Nëjse, se po flasim një qik mbrapa në ko. Pse themi, hetimi duhet filloj, që nga momenti ku dikush bën një kalzim për një person të zhdukur, ose në qoftë dhe largim nga banesha. Ose qëfar duhet të ndodhë, ne dim parimisht do të përçajnë, qëfar ka ndodhur në këtë rast dhe familjarët me këtë provë që kanë sotë? Me këtë provë kësë... Dhe me thënë, mund t'i shkojnë të vërtetës dherin fund? Ashtë me e letë sot? Në rrugën operative... A konsiderat ka një provë rëndësishma? Në duhet asërej. Në rrugën operative, si që quim nejnë me termologjin tonë, është me gjithë të provat të gëmëdhurua dhe të përfitura dheri tani, dhe dëshmit përfitura, dhe është atë një ndaluar, në rrugën operative, policia duhet të gjej të shkoj drejt autorve dhe t'japin informacion, si shda për Vis Martini, që ashtë gjallë apo së është gjallë, në rrugë operative. Por në rrugë ligjore dhe në rrugë të dokumentuar, vetëm kur gjetët gjinët personi, ne urojmë që këta të jenë gjallë, dhe për qdo shduku ne urojmë të jetë në gjallë. Po, sigurisht. Sot familjarët duan të dinë të vërtetën, sa do e lidur të jetë ajo. Atërë, këta... Në të fillet për vrasje. Atërë fillon vetimi për një vrasje. Si do duke? Në të shumë të fati dhe zotin gjinë se e publikon në media këtë me besimin absolut që dikush mund të orientoj, a është kjo një punë e bleshme? Nuk është kjo. Shiko, mos kujtojmë se policia nuk e punuar për të ngjarje. Nuk e dim. Deri tani kemi të paktën ty vënde ku mendohet se janë bajtur pengjet, kemi një person të arrestuar, kemi një bazë diku në afërsit të Xharës që është identifikuar nga policia, ka shkuar atje policia shkencore dhe ka parë të gjej prova, janë makinat që janë gjetur, janë sekuestruar dhe janë parë nëse kanë gjurë madënë apo gjurë tjera. Pra nuk është se jemi të kjo video apo të gjera. Policia nuk është se s'ka ecur. Këto dy makina janë provësot? Këto makina plotësojnë një kuadër, besoj unë që duhet të kishim Tiranë në parë. Sigurisht. Më kupton, pra është momenti rëmbimi. Këto makina janë përdoru për rëmbimin e tyre. Nga të reja që po kuptojmë neve sot, dhe nga të reja që po ashtu, po shojmë që kemi të bëjmë me një rëmbim shumë të organizuar, të përlogaritur me shumë kujdes,
sepse nga debatet, pas nga pas debate dhe më përpara, ky Koçolia me këto, sepse ky është sebepi, nuk kanë lidhje shumë me këto me Krasniqi. Krasniqi më shumë i shërbente atij si një njerëz i fortë apo si një muroj, si shok i ngushtë. Ky mund të kam ty mos çaj kokën, më kupton etj. Së bie sa ti jesh me mua, së bie qaf njerëz, sepse etj. Ky ishte problemi dhe besoj pra fillimisht nuk është çudi që dhe Krasniqi të sepse çka ç'a ndos. Kur bëhen bashk të marrin një rast shumë thjesht, nuk kupton, u vran vërtet Haklajt, po u bën bashk të gjithë ata që kishin asmëri me Haklajt dhe i goditën. Pra, nuk është çudi që të bëhen bashk persona ndryshëm që kanë interesa për të goditur njërin apo tjetrin dhe i bën të dy bashk. Por puthen interesa dhe i godasin, bëhen bashk, pra e zgjidhin këtë problem bashk, sepse të dy palët mund të jenë goxha të fuqishëm. Nga që kemi dëgjuar me fjalë njerëzit që janë mbasa historia nga gjatë fuqishëm ekonomikisht. Ideja është që në këtë histori ka shumë të ngjarë që e reja mund të jetë kjo që mund të jenë përdorur njerëz të paguar. Pra njerëz me pages, zhdukës në këtë rast, apo vrasës në këtë rast me pages. Dhe këto janë makinat me cilat ata kanë marë. Këto dy dhe i kanë quar, diku mund t'ja u kanë dorëzuar, së është çudi që pjesa e punës e këtyre t'i quajmë vrasë me pagesë apo zhdukës me pagesë, mund t'jetë kjo pjesë që ata i kanë marrë dhe i kanë dorëzuar atje të ka ta që i kërkonin, ose kërkonin njerin, apo ose i kërkonin të dy. Deri tani këtu jemi, kurse këto janë mjetet me cilat është realizuar rëmbimi. Është kjo një provë fort? Kjo është një provë shumë e qartë që tregon largësinë se ku mund t'i kanë çuar. Sepse lidhet Zara me personat që policia i ka target tani. Vajo zone Zarës aty apo në afërsi lidhet me këtë histori. Pra sherri i këtij për atë tokën e shitur me dokumente false prej 21.000 eurosh dhe 8 të tjera që po bëhet sherri që donin t'ja merrnin atyre, është me disa persona të kësaj zone. Qartë, zoti Gjini. Çfarë skenar është mendoni ju që mund të ketë ndodhur? Unë ndiej mirë. Për te kësaj video. Kam një problem të vogël. Më thuaj, pa tjetër. Për çfarë ndihesh mirë, çfarë problemi ke, me çfarë po diskutohet? Kur dhe që në taj panel ndodhe zoti Breçani, unë ndiej vërtet mirë. E të them një ushtarau karriere, një guximtar ideal, që policia e Sarandës, i shbërë të rëndësimi që ditën e nesme të shtukes djalit, nga jema e Koçoles. Dhe policia e shtetin Sarandi ka thënë që djali jot, iki ka thënë mojnanë se do vi djali jot për një atë retit. Policia e shtetit, e Sarandës. Ka dërguar dy policë. Po, e Sarandës. Jo kise ka nga për makinën fare të për të kërkuar gjurë ma të neje, po kam për foto nga jashtë pa zbitur asë nga makina. Do më gjithë jeta e Krasniqit dhe Koçoles, ishe vetëm 4 shkrepe celulari. Mu të qimë të seriositet. Pastaj ne ka bëjmë shumë rëndë, kur themi se Sarandës... Pallë, më duaz nuk në gjimin se kom shumë... Po të mendoni për një qast, po të mendoni për një qast, që Saranda, që Tirana ka mund të ketë rënja 500 hotele të nivejt lartë, që luksoze, Sarada mund të jetë 2.000. Në 2.000 hotele janë 2.000 pronar, janë 2.000 familje, janë 2.000 miksi. Është një vend tepër i rrezikshëm për këtë rast. Ka shumë pak kosto koka në Sarandë. Ka shumë pak kosto koka në Sarandë? Policia që ka Sarandë sot, me një neglizhencë të jashtëzakonshme. Duhet gënjur neve qytetarë, neve hallëxhinë me fjalë më shqipe popullore. Ajo kamër punon, këtë ka bashkia, këtë ka policia. Kemi 8 ditë, për 8 ditë, e paftë ishin ata që kanë bërë atë vepër kriminale, ko asgjë dhe kollaj. Zoti Gjini, unë kam një pyetje tjetër. Gjendja e vendit. Gjatë këtyre 8 ditëve, ju kanë thënë, nuk punojnë kamera, do t'ju vi djalin në shtëpi, prisni edhe pak, etj. Kur ju i keni gjetur vetë kamerat, ka pasur një ballafaqim me këta punonjës policie, që nuk janë vënë në lëvizje, a keni pasur ju mundësi t'i pyesni, pse nuk u vut në lëvizje, cila ishte arsyeja, ndërkohë që ne i gjetëm, ju pse nuk i gjetët, pse nuk i administrohat? Ka pasur një justifikim zyrtar apo jo zyrtar? S'mund ta gjesh të vërtetën. Çfarë ju kanë thënë të paktën për këto 8 ditë që nuk kanë lëvizur?
Dhe pse, çfarë dyshimi keni ju për mos lëvizjen e tyre? Neglizhencë? Babën kamera duhet profesionalizmi për të kontrolluar që ne segmentin çuk. Ça bot zëse kemi hapur gjithë vet. Domo shumë të dhëna, shumë filmime. Ne kemi kapur vet. Keni kapur vet. Po unë dua të thash, tjetra është që është një diçka domosht që të shqetëson më tepër. Edhe sikur unë të kem dyshime të tjera, edhe të dyshoj diku, unë nuk guxoj. Nuk guxoj në këtë pak të na atë në këtë pozicion ku ndodhem te ky shtet. Për kur të polici, flasim më për sërën. Atëra rrin tek veprimet e gjyqësisë. Tek gjyqësia për Vlorën. Po pra. Po mirë, nuk keni marr pak garanci nga zoti Rumbullaku. Në këtë moment po trofem diku, kush më garanton mua? Kur unë me një shifër 500 euro, dekonspiroj një policë Sarandës. E çfarë mund të bëjë ai që ka 20 milionë euro? Keni parasysh dikë kur domethën kur bëni këtë krahasimin me 20 milionë euro? Kur mund të rrëfejmë tani? Ju dyshoni që mund të jenë grupe shumë të fuqishme ekonomike. Ata që mund ta kenë bërë këtë veprim. Po mirë, nuk keni marrë sa do pa garanci nga zoti Rumbullaku, zoti Gjini? Është vetë një shpresë jona. Keni krijuar pak besim, sidoqoftë. Sipas vllajit ton, që ka për takimin gëzimit, mbeti shumë me besim në plotë se zoti Rumbullaku është njëri serios. Përveç kësaj, motivimi dhe profesionalizmi nuk i mungon zoti Rumbullaku. Po jo, përveç kësaj, fakti që ju keni një lloj garancie nga takimi me zoti Rumbullaku, ju ka treguar ai që policia po punon apo thjesht ju ka garantuar me fjalë që kjo çështje do zbardhet. Pa ju dhën, le të themi, disa prova. Kërkimet po ecin në një rrugë të mbar. Kaq. Pa ju dhën detaje. Nëse po duket që këta familjarët janë shumë të acaruar, sidomos të pjesës të Krasniqit e para, sepse të gjithë mendojnë që ai nuk është goditur, objekti. Sepse nuk e qenë e objekti, është goditur kohë. O, po bëj një punë tjerë zakonisht? E dyta. Ata kanë ardhë shoqëri e fisë atë dhe kanë filluar të punojnë aq fort, sa po gjejnë prova që policia si ka gjetur dot. Dhe besoj se nuk janë mjaftuar edhe me kaq. Duhet kenë gjetur edhe më shumë se kaq, jam shumë i bindur. Problemi është që këtyre njerëzve duhet qetësohen se domethënë duhet qetësohen, duhet u jepen prova që shteti po punon. Këta njerëz mos mendojnë se shteti s'punon. Nuk se çan kokën dhe ne po nisemi të mbarojmë sa punë vet. Pra kjo duhet kjo është urgjente. Pra për t'i bindur këta njerëz që policia po punon. Policia po punon. Dhe durim sepse policia do bëjë më të mirën. Kjo duhet të bindën këta njerëz. Siç e tha, ka gjetë policia tha, sepse se kanë ardhur përmes sistemit Teams shumë krasniq nga Europa. Janë të njëjtë njerëz që thotë ai, nuk ka rëndësi me precedent, ka ardhur shumë krasniq, e kanë vllaun e tyre, ku ke di çka kanë, dhe po punojnë andej për të gjetur prova. E kupton si polici paralele. Ama Ferdi, e faktori kohë nuk ndikon në qetësimin e tyre. Vetëm lasërimin e çart. Policia do kohën e saj. Policia do kohën e saj. Ata që kanë kryer minus. Kjo nuk është minus për policinë. Kjo nuk është dukje në gjores. Tani ku kemi gjë të duknin? Sa regjistroj të kamera që mund të kemi gjatë rrugës të liberalit lvizës. Si nëse skenari është, që ata ti zhdukin, ka dy versione, ka vrasjen e pagesit, vret me armë silenciator, edhe mbaron punë. Edhe lën aty. Dhe marrja në këtë formë të çon te konkluzioni që ata janë mbajtur peng për diçka. Pra, kjo marrje peng është kundrejt diçkaje. Pra, gjithmonë të zhdukurit, shiko. Pyetën. Merë telefonin i thotë dhe thire filanin ose thire, vjen një kush, ndryshe, kur bëjnë eliminimin e bëjnë me jap, jepet paraja dikujt një personi gruaj, zhdukja e rastin e Lezhës. Prit, zhdukja, vjen shumë prova gjatë rrugës, absolutisht, shumë e vështirë. Dhe, këtu nuk është për shumë video zotit Gjini, është një tool, goxha e mirë në murin e këti hetimi, sepse ka targën filestare, që është ndërruar, targa filestare që në të pronari. Pastaj, unë nuk e di në gjendje policia vendore në Sarajevo. Ka policia, mos më nxito, se jemi vonë. Ato makina i kap marr policia, ka sekuestruar gjithë ato që kanë. Janë sekuestruar ato makina apo janë makina të tjera ato që janë sekuestruar nga policia? Kto janë zoti Gjini? Janë sekuestruar nga policia. Kto, të dyja.
Nuk dim nëse ka gjetur. Po, nuk e dim nëse ka gjetur. Zoti gjeni tani nëse le të shpresojmë të jetë. Ne teorojmë që normalisht le të shpresojmë të jetë në kuadrin e sekretit hetimor. E gjithë kjo, e gjithë si të themi kjo paqartësi. E kupton? Sepse shiko, ne po konstatojmë çdo ditë që posaçërisht policia kriminale, ajo që ka rekordet e studion, sepse shiko, policia kriminale është një shkencë më vete, që studion konflikte, studiosh e dorën gjonat treja. Konflikte pra, sa më shumë njohje në terren, aq më shpejt i shkon, për shembull, kur dihet për shembull X person ka një konflikt, ai është kandidati i parë që mund të jetë keqbërësi. Por ne nuk e dim, për shembull, se Saranda ne presim sezonin veror. Një gjendje e tillë do të shkakton. Pra, Saranda me këta ky personi ka banuar, ka jetuar në Sarandë. Saranda është e vogël, është në Gjirnaf. Unë gjykoj në fakt, nëse vlen me tashëruesin në mesën e shërbimit. Ka në dispozicion të tuaj. Sa është sofistikuar se Lezhës nuk ishte. Po, do ta shëroj Breçani versionin. Kur fillon hetimi për një person të zhdukur? Dhe u gjet. A u njoftuar në polici me vonesë, po çfarë çfarë bën? Si veproi policia? Policia i merr dhënat, identitetet. E pyet personin që bën deklarimin për çdukun, çfarë ka pas vesh? Dhe atë e jep në mënyrë operacionale. Jo në mënyrë të përgjithshme në gjithë territorin e Shqipërisë për dhënat e këtij personi. Dhe kur fillon hetimi në kontaktin e fundit që kanë pas ta dy persona, a janë thirë, ko datë e i fundë kushka qenë telefonata me nërën e vetë, apo me diko tjetër, apo me shëqërin e vetë të këti krasnishet. Aty fillon hetimi, sepse nuk e një vendngjarje. Pra, fillon hetimi. Si fillon hetimi për policinë e shtetit? Pistat. Edhe sa e letë është për ta gjithë një... Farmiut. Për ta gjithë një person, nëse ka një raport në gjarje në policinë e shtetit, ose ka një vendim për te, ose është kondigent, dhe një oficeroje të kësallë operative dhe në raportin gjëra që këj person, onë shëqurë policijë ka pas konflikt për këtë person, me këtë person, dhe fillon policija kontrolet e personit tjetër. Nëse persona që janë të zhdukur, janë marrë me aktivitet kriminal, janë të registruar, është në arkën e ehtesarë që thomë të policijës të informacione që janë, edhe dërën dhonat, për një herë sa të klikosh për personin, dorin natë, dhe fillon hetimi, a është do ky person, po, çfarë po bën policia? A thirret, a identifikon këta njerëz që ka pas konflikte, ku kanë qenë rarë dhe në kohën që dyshohet që janë zhduk. Faleminderit se po i them. Veprimet e para për shërbim publikën, veprimet e para çfarë duhet të bëj policia? Policia është. Atëherë, fillojmë. Janë sektor të veçantë të hetimit, krimit për veprat penale të ndryshme. Për traficet. Thirët ajo shefi sektorit të traficeve në Sarandë. Ora, kemi informacion që këj konsumon drogë? Po. Ku e bleje, ku e shatë? Edhe fillon ngrejen pisët e hetimet. Një, dy, për trafikun, për konfliktin familjar, për pronën. Edhe shkon, ku bazot më shumë prova dhe i mshojnë po kësaj. Pra, policia në fillimisht nuk e ka marrë seriosisht. Tane, edhe njësa e fështirë është kjo dokumentimi ma, sepse kamrat, une, kur dore kjo aksionit të eqim kamat ashtë, po në vendë si po bëni punë mirë, janë ka i krejojnë terren më shumë personave, sepse kamat kanë dokumentuar shumë gjarë. E kemi thënë kur e kemi diskutuar atë. E kamat dhe nuk e kanë kapacitet bajtës me ditë. Me jafra që i pas kamat. Kjo vënes, kjo vënes, shumë mirë familjarë që i kanë gjithë këto, edhe shumë mirë që i kanë njësër policia dhe përdoja. U verifikohet që ka hypur, do të thërë, njëri për personave të zhdukur. Ajo makinë nuk është nuk në gjepë, ajo makinë në Vlorë ka qarkulluar një makinë, ajo kishtë edhe një që është me kondicionerë, ajo makinë. Dhe një furgon, ka gjasa të gjendën prova me këto të dhëna? Po gjithë se ku janë fugoni, dhe në që se pa tjetër që janë marrë për ADN, për apakshyria, për... Nuk dim nëse kanë gjetur prova. Ka prova. Janë pjesë të jetimit. Në prova shkencora, do pa ko që të dalë. Jo, ndesha të ndërtoja pak më ndryshe. Shiko, vim atë. Kjo histori e zhdukjeve, nga sa shofun, për mua është një krim i sofistikuar që përdoret, aplikohet, ndërtojt nga njërës me shumë lek, pra nga grupe kriminale që kanë shumë fuqi dhe shumë lek. Nuk është një element që pagon 20.000 euro një vras me pages dhe maron pun. Për mua është një prazhdukja e personave. Të marim raste, Ervis Martinaj.
Nuk më themi që mbrapa ishte 20.000 euro. Stafuka që u morën me policë. Nuk më themi që ishte një nga mbrapa nuk ishte një njeri shumë i fuqishëm. Dhe pra pse? Rastet në Vlorë. Pra kemi raste shumë në Vlorë. Pa dokumentuar. Sigurisht janë njerëz shumë të fuqishëm. Pse? Se çfarë ndodh? Sepse të marrin ose vënë njerëz të marrin dhe të çojnë para tyre dhe të bëjnë dhe gjyqin. Dhe të filmojnë. Edhe marrin dhe atë kënaqësinë e torturës, etj. Pra, këto lloj krimesh bëhen nga grupe shumë të fuqishme kriminale. Nuk bëhen nga grupe të pafuqishme. Dhe kjo na bën të mendojmë që është e vështirë të zbardhim këto krime? Jo, nuk është kjo. Janë quhen dhe si krime më perfekte, sepse nëse ti i kap von, nuk i gjen dot. Ti se ke gjetë sot e kësaj ditë Stafukun, ti se ke gjetë sot e kësaj ditë Vis Martinajn, e po edhe tjertë japë shëmën sa do duash. Ideja është që këto janë krime që nuk bëhen nga njerës thjeshtë, ose nga grupe të parëndësishme, për mua nga grupe shumë të rëndësishme. Dhe kjo është një metoda më sofistikuar e krimit që ne po ndeshemi. Nuk ka më bomba në makinë, që pati një zhvillim shumë madhë para ca kosh, etj. Kemi këto lloj metode që ne po përballemi. Tjetër, çfarë është rëndësishme? Këto njerëzit që po mbledhin këto videot, nuk kanë më dyshime se ata janë gjallë. Këto njerëzit shikojnë videot dhe bëjnë llogari. Kjo makinë është në këtë minutazh, duket këtu dhe vjen pas një ore ca. Ku mund të ketë shkuar? Për gjysmën e kohës. Për gjysmën e kohës. Ku mund të ketë shkuar dhe i vën kompasin dhe shohin? Me që kanë indicje që ngjarja mund të jetë në xhar apo rreth saj. Mund kupton thonë që këtu ka shkuar kjo makinë, deri këtu ka shkuar, këtu mund t'i ketë shkuar ato njerëz. Atër këto njerëz janë mbajtur këtu, ku mund t'i ketë shkuar më pasi janë vrarë? Janë hedhë në detë, jo, janë shkuar këtu, janë shkuar të kjo prua, këta po shohin të shkretët, nuk po shohin në një gjë tjetër. Pra, ju shërben këto video që po gjejnë për të vënë një rreth me kompaset në gjysëmore ku shkojnë këto makina, deri ku mund të shkojnë këto makina. Kjo është historia e kësaj video dhe rëndësia e saj. Sepse shpirtë si kanë hedhë ndeta si e bukur, ka rrugë makina, aty du me shkojnë. Në shpar ka ndodhë në një ore 10 minuta që ata verifikojnë me këtë. Shkuar, thotë Ferdi. Zoti Gjini, nga ky moment që i shohim në kamera, a ka, do me thënë, cilët janë itinerarët që ju mendoni që kanë ndjekur këto dy automjeta? Se ju e keni bërë zonën, skenarët, nga mund kënë lëvizur, nga afër gjatë gjithë këtyre ditëve disa herë me makinë. Si mendoni, ku ju shkon mandja? Qëfar drejtimi mund kënë marë? Unë nuk jam ekspert policie, po diçka më abit. Më thuaj. Më dëgjoni? Të dëgjojmë shumë mirë. Na dëgjon? Unë nuk jam ekspert policie, po paka shumë, diçka më abit. Që ne jemi një kom me zero guxim qytetar, kjo dihet. Po dhe një kom që harrojmë atë thënë e madhe të Franz Kafkës, që në tavanin e ullë të një taverne vuaj një lojë si servitorët, si klientët edhe i zoti që ka lokalin. Qëfar do të thuash? Ta se kuptojnë që ka pengëmarrës për miliarderë, ka pengëmarrës për mësues gjithdure, për mësues të thjeshtë, ka për avokat, ka për juristë, ka për policë. Kjo lojë mode që po hape në vëndin tonë, është e për e frikshme. Kur arim ne, njerës, që jemi nuk jemi profesionistë, ma në miqve tanë, ma në njojës, ma në pagesave tona, gjejmë dhe nëzirim apërshinë si mund të ndohë një ngjarje. Si ka mundësi policie që të ketë taburatet e telefonave, ka se vështuar 8 makina, i dhijemat e gzakt ku që janë nga 7 personë ndaluar, e shpallë në kërkim, si ka mundësi. Qëfar përshetin nga ne, të flomit anje arrestimet? Deri ku keni arritur me jetimet tue, zoti Gjini? Kështurët. Se më latë të kuptoj që ju edhe financiarisht jeni investuar, duke u munduar ta kuptoni pak këtë... Së më të shonë këtë në fare, kjo është tema minimale e investimit. Po e kuptoj, po deri ku keni arritur ju ta kuptoni këtë loj modeli krimi? Me investigime tua, ja. Me thaj që... Ma thuaj pak më konkretisht. Ekzekutive të kam dohë dhe diku apër zarës. Edhe varosi atyre është diku pranë. Nuk është shumë larë. Në që ose ata do të ndonin të shkoni nga zara dhe në bregdet, është një rrugë shumë e gjatë. Nuk mund të rezikohen dohët me dy trupa. është diku aty, në gjole.
Në Gjola. Në pagjen e liçenet e vogla anës. Mendoni që ajo është zona... E ka qenë një, mas një plan ideuar goxha mirë. Po mirë, atë zonë, në Mosgaboj, kur jemi takuar herë në fundit në program, policia shqiptare kishte marrë edhe përforcime nga Kosova, me qenë të specializuar pikërisht për këtë zonë, për zonën e Xharës dhe për këtë zonën e Gjolës me ato përrejt. Çfarë rezultoi? Qenë që ka sjellë Kosova janë qenë që gjurmojnë vetëm në tokë, jo në ujë. Jo në ujë. Po kërkon akoma policia, apo i ndërpreu kërkimet në këtë zonë? Pastaj, rasti Krasniqi nuk është rasti parë. Ajo zonë ka shumë të humbur tjerë. Shqipëria ka shumë të tillë. Është vërtet. A është dëshira e mirë të gjendë ata njerëz? Kjo pyetje. Nëse policia... Si ku policia ne vetë nga të karoj, emër mbi emër personave, emër mbi emër personave, jo tabulate, ju besoni se ne nuk gjejmë ku janë varrosur trupët? E gjeni dot? Nëse ideja është që policia... E kuptoj, po më thuaj edhe diçka tjetër, janë ndërprerë kërkimet në atë zonë nga policia? Nuk ka pasur më përpjekje për të kërkuar për trupa? Më dëgjon mua, zoti Gjini? Regjia, më jepni një konfirmim për pjesën teknike. Okej, kam një problem me teknik, po mbase do të kemë mundësi të arrij bëj pyetjen, pse janë ndërprerë kërkimet në atë zonë, ndërkohë që familjarët dyshojnë fort edhe me këto prova që kanë arritur të sigurojnë që ajo mund të jetë zona ku ata mund të jenë, ku mund të gjenden trupat e tyre. Fredi. Shiko, mund të jetë dhe mund mos jetë ajo zona, sepse ne jemi 8 ditë mbrapa ka filluar policia të merret me këtë punë. Më kupton? Pra kohë ata kanë pas sa të duash. Prap, unë po them që kjo skenë duhet të ketë qenë kështu, nga sa kemi të dhëna dhe nga sa po kuptojmë, që janë përdorur njerëz të paguar, vrasës me pages, apo rrëmbyes me pages, të cilët të bëjnë vetëm pjesën e parë të punës, t'i marrin nga Saranda dhe t'i çojnë diku në afërsi të Xharës, në një ambient të pabanuar, në një magazin, në një depo, ku diun, dhe janë dorëzuar personave të tjerë, se sa kanë mbetur ata gjallë, janë dorëzuar personave që i donin. Sa kanë mbet gjallë, se sa ditë, se sa ne nuk dim. Ko kanë pasur sa të duash për t'i marrë aty, prej aty, për t'i fut në ca makinat të tjera, edhe për t'i quar edhe më largë se sa zona. Nuk e vendosim dot në këtë histori. Ajo që nuk është normale, të paktën vetëm për këto shpirtrat e këtyre familjarëve i povojnë, policia nuk duhet të ndërpres kërkimet e trupa. Por mund të ketë një apo dy grupe, ndërtimin e padur, Ferdinand. Ç'do thotë kërkimet në drejtimin e padur? Pjesë e korrupsionit policisë, po patjetër. Nëse flasim që flitet miliona, miliona të ujë me familjarëve, miliona të jepen shtetit që e kërkon. Dakor? Dhe kështu që policia mund të kërkojë në 5 drejtime dhe tek 6 i duri nuk kryen veprime se s'kemi të dhëna. Dhe kjo në rezulton në shumë raste. Ajo që tha zoti Gjini, unë... Kjo do ishte e qëllimshme. Unë gjerë rasin ta përgëzoj. Do doni mos të ndodhte kur kështu. Por jo, shiko, korrupsioni në brenda policisë ka një pjesë të vetën të fajit. Tash mos bëjmë sikur s'dim. Edhe në fiksimin e provës në vendngjarje, në administrimin, fiksimin, edhe... Ka qëllime. Absolutisht, sepse ai grup kriminal gjën e parë, rreziku i parë nga policia e shtetit i vjen. Dhe pikërisht aty synohet... Nuk është një rast që s'kam punuar. Të hidhet... Kjo është një rast që është punuar mirë. Problemi është që kjo pjesë që po diskutojmë. Një nga arsyet, një nga arsyet. Se ato lekë që kanë ata përçarë. Varim që drejtim kanë punuar se gjokuta. Problemi është policia lokale. Problemi mi madhë është shpërimi dhe policia lokale. Edhe 5 të tjera të dura... Pjesë aty nuk është bërkeq. Pra, ato 8 ditë dhe fillimi është policia lokale, ky është problemi. Që ka përcjellat nënën e shkret atje, i ka thënë, i ikë se ai çuni jo të punë ka. Jo, duhet ta verifikoj. Nënën e Krasniqit, motrën, familjarët janë dy. Kjo, pjesa e parë është bërkeq, por pjesa e dytë pastaj, un po them që kanë gjetur prova të vlefshme, thashë që rënë parë.
prova të vlefshme që mund të zhvillohen dhe mund të çojnë në personale. Kjo mund të jetë garancia që rrumbullaku ju ka dhënë në familjarëve. Po, pra, besoj se në këtë pjesë janë në rregull. Ne po flasim për kuformat. Kuformat është ajo pastaj që është shumë e... Zoti Gjini, e pyetja e fundit që nuk e dëgjuat pak përpara. A e keni pyetur policinë pse ka ndërprer kërkimet në atë zonë që ju dyshoni që trupat mund të jetë, siç më that pak përpara në zonën e Xarës, në Gjole? Dhe a keni informacion nëse po kërkohet për trupat në ndonjë drejtim tjetër, në ndonjë pistë tjetër, në ndonjë zonë tjetër? Nga policia e Tiranës jo. Kanë dalur kërkimet. Po nga policia e shtetit. Fjala vetëm është e Tirandës. Po, ajo policia. Çfarë ju ka thënë? Keni durim se po punohet. Vetëm kaq. Kini durim se po punohet. Ja pra ky, ai thënë ki durim ndërkohë që në terren nuk thotë nuk janë ndërprer kërkimet. Po çfarë është kjo? A keni bërë ju një pyetje të drejtë për drejt ata që përfaqësuesi janë takuar me zotin Rumbullaku, apo kërkohet në terren për trupat? Dhe a ka operacione kërkimi? Nuk po kërkohet, ju kanë thënë. Ju a kanë konfirmuar? Nuk po kërkohet për trupat. Okej, okay, okay. Qose policia Jonida, qose policia e shtetit ka nevojë për njerëz. Ne kemi forcë sa duash, kemi shumë njerëz në dispozicion të saj. Nëse dëshiron, këtë ne jemi gati. Në qofë se do t'ua kërkojnë këto video që ju i transmetua sot në media për të lënë një gjurmë publike, në qofë se do t'i kërkojnë nesër për hetimin? Gjithmonë i dëmturi ka... Do i kënë dorëzuar ato? Dokumentimin e gjore. Çfarë do të bëni? Nëse nuk i keni dorëzuar dhe në qofë se kam përshtypjen zoti Gjini më tha në fillim që nuk i kemi dorëzuar. Do t'i dorëzoni? Ata besoj kanë të video zonjë. Urdro? Mund ta kenë të video. Ma thuaj edhe një herë? Po nuk u intereson të gjejnë krasnë gjithë. Mund ta kenë këtë video, nuk ju intereson. Mund ta kenë video. Mund ta kenë këtë video. Po nuk u intereson të gjejnë krasnë gjithë. Pse nuk ju intereson? Nuk ju intereson të gjejnë krasnë gjithë. Pse dhe kujt nuk ju intereson? Parasysh se historia e një lajmi, kjo tragjedi filloi me atë fjalë që dy presidentë penal i kujtuan drogën, i kujtuan jetën e hidhur të kaluar së tyre, lidhe direkt me thënien e madhe të kryeministrit, letë hanë kokat e tyre. Është shumë e thjeshtë, kur mos u gjeçin. Por s'ka përndodhur kjo. Nuk ka përndodhur kjo, e di pse, frika ime vetëm është kjo, edhe familjes. Këta dijem që janë ardhur nga jashtë, nga emigracioni, janë miq të vërtet krasniq. Jam dhjem që sot më marrë nga familja në një kontrol të plot, duke ju betuar që zdo prek nga s'ke nga si një të pafajshëm. Nga vaj madhë shkërkuar nga gëzimi me në mënyrë kategorike. As një veprim nga i vijet shtetit. Kun shtetit. Këtë da zinë vetëm shtetit. Në këtë presim. A një pjotja është kur? Të duhet a mendoj mirë shtetit shqiptarë. Që të mos lojë në i dosje Saranda. Dosje o Quka, dosja Quka. Që më vdesiko bine nash. Kjo është vdekja i shteti, në neglijenca. Respekti që kanë nga qytetarët vetë. E kuptoj. Zoti Gjini, faleminderit. Besoj dispozicionin nga... Panelit. Faleminderit shumë. Ndihmën tuaj, zonjë. Faleminderit. Ndihmën tuaj. Ndihmën tonë me aq mundësi sa ne kemi, të paktën kohën televizive për një çështje që tashmë ka interes publik, sigurisht që ka interes publik. E keni pasur, e keni dhe besoj do ta keni. Tashmë të gjithë jemi të interesuar të kuptojmë se si do të shkojë kjo histori dhe të gjendet e vërteta e këtyre dy njerëzve. Që i presin familjarët e tyre dhe që sigurisht vën, le të themi, në diskutim edhe një gjë shumë të rëndësishme për interesin publik. Qofshin familjarë të këtyre njerëzve, apo jo? Mënyrën dhe profesionalizmin se si punohet nga institucionet e shtetit. Për interes të shtetasve të tyre. Shumë faleminderit zoti Gjini, i falenderoj edhe të ftuarit që kisha në studio, edhe për tematikën e parë, por edhe për të ndihmuar sa do pak me interpretimin e këtyre materialeve që ne sot pam për herë të parë, nga familjarët e njërit prej të zhdukurve të Sarandës, të zotit Krasniqi. Do t'i takohemi përsëri bashkë. Nesër në mbrëmje me review do të ndjekim procesin e zgjedhjeve në Greqi dhe sigurisht të gjitha këto ngjarje që ne i kemi parë
në kohë të ndryshme, në tryeza të ndryshme në këtë program, do të vazhdojmë, do të ndjekim në vazhdim në varësi të gjitha informacioneve që do të brinë në redaksin ton. Faleminderit që ishit me mua. Natën e mirë.